me gjeta, më rrë. Tramet, qëfar gjete? Shpin me qeraq, po kërkoni. Po ku gjete, se s'kam lënë vend pa kërkuar? Vla, e di që nuk e lën gazet pa par, nuk e lën fur buke pa pyetur, la fazane lagje pa pyetur për shpi, po rrisen a pas zoti e gjeta unë. Ere, amane, ku e gjete t'kam, vla? Në fjerë. Në fjerë? Po tollesh, do shkojmë sërish në fjerë? Për isha ka mor burë e kam gjetur mes të astirit. Në astir? Në qendër. Po që kemë burë? Astiri gjysë more me makinë nga qendra është, kur s'ka trafik. Kur ka trafik, gjysë dite. Për gjitha normal... okazion, mo burë, gjitha okazion. A ma nërë sa gjithë se më hëngë shpirtin? 700 euro, mo. 700 euro? Jënë të rezi? Do në të 3 muaj paradhenje. 3 muaj paradhenje? Po të tjere do një gjashtë, vla. Por jënë të rezi? A e kuptonë se sa bëjnë 700 herë 3? 700 herë 3, bit. Po unë piano si kam rënë të rjetën, vla. Po i kam para që lek bashku në bëllë. Po që ke e burë se marim kredi e regulojmë, po vetëm ta marim. Ha? Mos më të shmanë tani për zotë. Por ishte gjitha jo shtëpi, mor burë. Po sa ishte, mor burë? Ishte ndoj që ke mata? Por, po, një plus një. Një plus një? Po me krevat. Në një dhomë dorim unë e ti? Po kishte krevat dopjo, mo Mariglen, kishte krevat dopjo. Po e cë, mor burë, shof në i shtëpi dhe se ka plot shtëpi i thash, Tirana. I thash që jemi qift. Po nuk do lem kokë në nafitan, shtoti. Po vla, po nuk donin në kështu beqar, nuk pranoni, se japin për beqar, ta i tashu njemi qift, shke i marim dhe gratë me qera, sa për ti mbushur mëndin atyre. Po s'kishte rast tjetër, o vla. Kam vla, shikon do një rast tjetër. Por e të betojmë, nuk kishte rast tjetër, mo vla, imagino, pash i tjetër. Një tjetër thoshte okazion, 800 euro pa balkon, garsonjere një me një, ke pazariri. E hajde marim, mos lëna, më tandaj më për qës qera. Nuk do gjejmë rast më të mirë, 700 euro në asti. Jemi beqar, more vëllat, sto marim dhe kram me qera. More për natë, dy burra në një krevat. Jemi beqar, more vëllat, sto marim dhe gra me qera. Nuk jam vlem të ple, more për natë, dy burra në një krevat. Po qke e vlajim, një vjeqare ishte kontrata. Pas një viti, pos në pëlqehu e lëmë, burë. O zotin ma, si thoni, ju flijet një vit me këta, ky shefe dhe andra, edhe di unë se si e ka atë për andra. Kam vla mos të lëmë nam tani, të lutem. Ama, në bura ma, se shikoj gjik, që të shikosh një ëndër, duhet flesh gjumë njërë. Po ti së të letë flesh se gërret si bual, pa mos ti hapim dhe mua bete këtu tani edhe... O zotin ma, pse... Që ka tani, pse... Pse na dënove, ishi mirë të atef tani. Uma? Te tefta ishi mirë. Po, larg qof, tefta ishte ajo që kishim shpinë, pronaria e shtëpisë që kishim. Ajo na merrte lek për dritat ne. Po dritat do i pagoje gomar, se do i pagonte komshiu. Po, tefta kishte lidh me shtyllën, i vidh dhe edhe prapë i merrte lekët. Tefta do të bënte nuse vajzën ty, por ke edhe dëngla ti, mirë sot që do ishe i martuar, po dhe shtëpinë do ta kishe pa qera fare, për 7 pall qef. Ke do mbënde moja? Vajzën do ta bënde për nuse. Mu bëm ishi kokër. Vajza e teftës ishte një shoku babi tim. Original. Ikë mor buri dhe më mirë qera gjithë se sa me atë. Po qa do bëjmë se këtu që nga kesh për qera të më dha. Okej, tefta tani. Mora vesh që ka të shkoj 1000 euro qera. Që ti edhe unë s'kemi shansë të marim aq lek, zotë rëte. Jo, në fakt do të malkosh tjetrin sot i thua jetofsh me qera në Tiranë. Që është kjo punë kështu, më vla? Qa pëndodh me këto qera të vit për vit, po shkojnë më lartë. Shpinet nuk dim ku shingren, së shkon mendja për t'i ble. Shpimi shpisi lartë në ambeti, roka ku të retë qameti. Gjitë Tirana plot me shpi, ka shtëpis, ka qera gjitë.
Tani unë i kam dhënë fjalën asaj. I kam dhënë fjalën që do e marrim atë shtëpinë Astirit. Ai do rrish me mua një vit apo do më lësh vetëm? Ha? Ky më hangi shpirtin mua. Ha. Të kam lënë ndonjëherë vetëm unë? Jo. Po prandaj ta fus. Po unë të kam shok. E di, më vë. Të kam vëlla zemrë. E di. Dhe vëllezrit në të mirën të keqe të bëhen gjithmonë krah. Apo jo? Kështu që ta dish. O vëllai i zemrës, krato jem për ty. Në halle dhe gëzim, do jemi të dy. Maleti lëviz, botën mbaj në gra. Zoti më bekoj, më dha një vëlla. O vëllai i zemrës, krato jem për ty. Në halle dhe gëzim, jemi të dy. Male ti lëviz, botën mbaj në kra. Sot i më bekoj, më dha një vëlla. Falenderit. Falenderit. Mariklena Sisaj.